Zëvendës kryeministri Besnik Bislimi deklaroi se kërkesat për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe nuk kanë për qëllim integrimin e serbëve lokal, por sipas tij synimi është të vendoset një kal litrojes në Kosovë. Ai ka thënë se krijimi i asociacionit është i domosdoshëm për politikbërësit serb, pasi ofron një bërthamë për qëllimin shekullor të bashkimit të kombit serb. Bislimi është mbështetur edhe një nënon papër të kohëve të fundit të hartuar nga Akademia Serbe e Shkencave dhe Arteve, i cili siç ka thënë shpjegon në mënyrë të përsosur këmbgulin e Beogradit për asociacionit. Kjo autonomi do të bëjë që serbët të kenë zero nevojë për të ndërvepruar me qeverinë e Kosovës, duke e bërë kështu asociacionin një vezë qyçje në territorin e Kosovës. Serbia beson se avantazhi kryesor krahasues që ka aktualisht dhe duhet ta shfrytëzojë është përsëri ekonomike në rajon. Në rrethana aktuale, qëllimi përfundimtar i botës serbe nuk mund të realizohet vetëm me mjete politike. Duhet të shfrytëzohen edhe mjete të tjera, duke përfshirë mekanizmat fetar dhe potencial për ndikimin politik në vendet fshinje, ku vepron kisha ortodokse serbe ka përfunduar Bislimi.